Pushimet në Velipoj për dy të rinj italian përfunduan në tragedi për shkak të pakujdesisë. 19 vjeçari Nicola Loro ndërroi jetë pasi u përplas me jet ski nga kunati i tij, Salvatore Ditella, 20 vjeç. Dy të rinjt kishin bërritur në plazh para ditën e së mërkurës dhe kanë marrë me qira dy mjete motorike ujore jet ski. Pasi kanë dalë në det të hapur, ata kanë nisur manovrat duke ecur me shpejtësi afër njëri tjetrit. Në një moment ata janë përplasur teksa ka marrë plagë të rënda. 19 vjeçari Nicola Loro ka qenë kunati i tij dhe pushues në Velipoj, të cilët e kanë nxjerrë në breg të riun, e më pas ambulanca ka transportuar për në spitalin e Shkodrës. Për shkak të plagëve të rënda në kokë dhe në qafë, 19 vjeçari ka ndërruar jetë. Pas disa orësh, policia e Shkodrës bëri të mundur arrestimin e italianit tjetër, Salvatore Ditella, i cili akuzohet për vrasje nga pakujdesia. Përpara grupit hetimor, ai ka deklaruar se gjithçka ka ndodhur nga pakujdesia dhe gjatë ditës kishin konsumuar edhe alkol. Ngjarja ka ndodhur rreth 1 milje larg perimetrit të sigurisë në Bregdet.